8 nga ora 23 e 15 minuta do të ndeshni debatin komunal me kryetarin e komunës së Novobërdës Bajros Shymeri. Cilat janë problemet kryesore të komunës së Novobërdës? Ai ka realizuar premtimet të dhëna kryetari komunës. Që 4 vita 5 u bon, halë nuk ka kurgjë, do më dhënë është projekti pa realizum me premtimet e kryetarit nuk u kry. Edhe mjekët e cilët i kemë në ambulanca tona nuk e përmbushin asororin të cilin e kam. Pse opozita thot se kryetari ka dështuar në përmbushin e këtyre premtimeve? Qfar thot kryetari e qfar partit politike në Novobërdë? Realisht nuk është pagesa ndoshta e kënaqshme, sepse ne jemi në fillim të këtij procesi, por më vështirë është që vazhdimisht është duke u ngrit. Ndiqni në debatin me kryetarin e komunës, qytetarët dhe përfaqësues të opozitës, të njëjtën në ora 23:15.